Shpronsimi i tokave të personave fizik po nga dalëson punimet në koridorin të, të Nga kompania Bechtel dhe Enka thonë se si janë duke kërkuar zidhje së bashku me shtetin, dërsa në ato pjesë ku duhet të kaloj autostrada në për toka shtetrore, po punojt pa pengesa. Josh Baker nga kjo kompani bëri të ditur se në fund të muaj që lam pas është aprovuar dizajnë një par urbanistik në pjesën autostradës nga Tetova deri në Gostivar, gjegjësisht deri në fshatin banjitës day after the urban design was approved we had equipment at the site Por ne është me rëndësi që të kryhet sa më shpejt edhe procesi i shpronësimit, procedurë e cila është në proces. Aty afër zyrave tona në Gostivar mundi të shihni edhe makinerit tona që kemi gati. Në atë moment kur të na jepet mundësia pas kryerjes së shpronësimeve, atëherë do të fillojmë me të gjitha kapacitetet ndërtimore në terren. Një problem tjetër i konsorsiumit Amerikano-Turk është sigurimi i punonjësve për ndërtimin e dy koridoreve në Macedonin e Verjut. Ga 2.000 ajo ka arritur të siguroj vetëm 300 punonjës. <tër> Diku jemi më shumë se 300 të punësuar, për e tyre 120 qenë kemi të nën kontraktuar dhe 180 janë direng nga Bechtelenka, ndërko kemi shumë aplikues nga Gostivali dhe qytet dhe tjera, të gjitha ta janë të kontaktuar dhe kur fillojnë punët në teren, ashtu do të rritit edhe numri të punësuarve si pas projektit. Ndryshe e kjo kompani, pës koridorit 8 në ndërtoj edhe koridorin tjetër 10D, Kontrata për ndërtimin e koridoreve mes Sqeveris dhe Bektel dhe Enka u nëshkrua me 7 mars të këti viti. Koridoritet shtrijet në gjatësi prej 68 km me autostrat me 6 kursin nga Tetova në Gustivar, Kërçov, për mes Strugës, deri në Qaftan. Ndërsa, 10D nga Prilepi në Manastir shtrijet në gjatësi prej 20 km dhe realizojt me 6 kursi në periud prej 3 viteve nga fillimi punimeve. Lera ndërtimit është 1.3 miliard euro, por ende nuk dihet se sa do të kushtojë veçmas secila nga katër akset e autostradave. Logaritit e para tregojnë se aksit e Tov Gostivar në gjatësi prej 17.5 km kushton 125 milion euro. Gostivar Bukoshqan, 30.3 km, 560 milion euro. Trebenisht, Struk, Qafthan, 21.7 km, 360 milion euro, ndërsa Prilep Manastir me gjatësi prej 39.4 km do të kushtoj 260 milion euro.